Kamala Harris ishte një prej 100 senatorëve amerikanë derisa u bën nën presidente dhe në këtë rol, ajo është edhe kryetare senatit. Si e tillë ajo mban votën përcaktuese, pasi demokratët me dy fitore në Georgia i dhanë fund kontrollit 6-vjeçar të senatit nga republikanët. Duke patur shumicën, demokratët mund të përmbushin disa objektiva. Kjo do të thotë se presidenti Biden mund të ketë një administrat, mund të emroj sekretar të kabinetit të tij, mund të emroj gjyqtar dhe mund të miratoj ligje. Por sa ligje është një pyetje pa përgjigje për shkak të rregullave të vjetra në Senatin Amerikan. Një prej tyre është ai i taktikave bllokuese. Është një rregull i krijuar për të lejuar një pakicë senatorësh të parandalojnë votimin për një çështje duke vazhduar të debatojnë pafund për të. Rregullat e Senatit kërkojnë që 3/5 ose 60 senatorë të votojnë për të përfunduar debatin. Kjo do të thotë që 10 republikanë duhet të bien dakord me të 50 demokratët thjesht për të lejuar votimin për të miratuar shumë nga pikat e agjendës së presidentit Biden, e cila fillon me paketën gati 2 trilion dollarshe për të lehtësuar krizën nga Covidi. During the campaign, gjatë fushatës dhe qysh nga zgjedhja e tij, ai tha se beson se mund të gjejë republikan me të cilët mund të punojë. Senatorët që priteshin të ishin më shumë të gatshëm të bënin kompromis, Susan Collins nga shteti Maine dhe Mitt Romney nga Utah, kanë filluar të thonë nuk mendojmë se kanë ndonjë gjë të nevojshme për të bërë tani. Kemi miratuar tashmë një paketë prej 900 miliard dollarësh. Le të presim. Por ka rregulla që e lejojnë zotin Biden dhe demokratët ta kapërcejnë këtë procedurë. Dhe ky quhet pajtim. Është një proces i çuditshëm që lejon anashkalimin e debatit për sa kohë që ligji që shqyrtohet ka të bëjë me çështje të buxhetit, si rritja apo ulja e taksave, ndryshimi i përparësive për shpenzimet qeveritare. Miratimi një projekt ligji përmes procesit pajtimit kërkon vetëm një shumicë të thjeshtë, por mund të bëhet vetëm një herë në çdo cikël buxheti. Dhe do të lërë jashtë disa nga synimet kryesore të presidentit Biden, të tilla si miratimi një akti të ri për të drejtën e votës dhe reformën e imigracionit. Gjatë fushatës ai thoshte, nëse zgjidhem, unë e di që ka njerëz që do të punojnë me mua, por njerëzit nga e majta cilësuan këtë thënie si naive dhe qesharake. Prandaj mendoj se ai duhet të jetë i kujdesshëm, mendoj se duhet të jetë realist. Realist për atë që mund të arrihet në një senat të ndarë që i ka syt nga zgjedhjet e ardhshme. Duhet kujtojmë se kur taktikat bllokuese u përdorën shpesh gjatë viteve 2009 dhe 2010, në zgjedhjet që pasuan republikanët fituan më shumë vende në dhomën e përfaqësuesve se sa kishin fituar në 100 vjet. Më pas gjatë mandatit të dytë të presidentit Obama, kur përsëri përdorën shpesh taktika bllokuese, republikanët fituan kontrollin e senatit. Pra plani i tyre me këtë lojë për të penguar ka funksionuar në të kaluarën dhe ka të ngjarë që republikanët ta përdorin përsëri. Presidenti Biden ka punuar me këto rregulla të senatit për 36 vjet. Mënyra se si do t'i përdor ato tani do të provojë suksesin e presidencës së tij.